Përzini vaj ulliri me limon dhe do trajtoni këto probleme përgjithmonë. Disa trajtime natyrore mund të japin efekt pozitiv njëherësh në shumë pjesë të organizmit, duke kuruar dhe parandaluar probleme serioze. Gjithçka që ju duhet është vaj ulliri dhe limon. Ekspertët pretendojnë se ky trajtim është përdorur për shekuj me radhë për të parandaluar probleme të shumta shëndetësore. Për shkak të vetive të pafund dhe të lëndëve ushqyese që përmbajnë limoni dhe vaji ulliri, kombinimi i këtyre dy përbërësve e bën një përzierje të fuqishme. Ekspertët pretendojnë se mund të trajtojë dhe të parandalojë sëmundjet e zemrës. Për shkak të përmbajtjes së lartë të acideve yndyrore në vajin e ullirit, i cili është vital për trajtimin e kolesterolit të keq, ndihmon në qarkullimin e gjakut. Kjo përzierje parandalon problemet kardiovaskulare dhe gjithashtu është një ndihmës në trajtimin e shqetësimeve në zemër.